të nderuar shikues, si mirë mbrëma. Edicionin e nisim me një lajm ndërkombëtar. Pas një sulmi me armë, është vrarë ish kryeministri japonis Shinzo Abe, i cili u thoqi këtë shtet për 8 vjet. Autoritetet japoneze kanë dhënë detaje të reja rreth vrasjes së ish kryeministri, duke thënë se vrasësi është një ish marinës japones, i cili mund të ketë probleme mentale dhe i cili përdori armë të improvizuar për të vrarë ish kryeministrin. Një marinës i ushtrisë japoneze është arrestuar me rastin e vrasjes së ish-kryeministrit Shinzo Abe. Zyrtarët kanë dhënë detaje të reja rreth vrasjes së Abes, i cili vdiq pasi se u plagos rënd gjatë një tubimi parazgjedhor në qytetin Nara, në Japoninë perëndimore. Sipas raporteve, Abe u qellua në qafë dhe edhe pse arriti i gjallë në spital, mjekët nuk arritën t'ia shpëtonin jetën. Policia ka thënë se personi arrestuar për vrasjen e ish-kryeministrit është Tetsuya Yamagami, 41 vjeçar, i cili në të kaluarën kishte shërbyer si marinës në ushtrinë japoneze. Pas intervistimeve të para, zyrtarët thanë se supozohet se Yamagami nuk ishte asgjë kundër politikave të ish-kryeministrit, por se ai besonte që Abe i takon një grupi të fshehtë elitar dhe për këtë duhet vrarë. Zyrtarët po ashtu dyshojnë që Dorasi mund të ketë probleme mentale. Ndërkohë, është njoftuar se arma me të cilën ishte vrarë Abe ishte arma improvizuar prej druri dhe metali, të cilën vrasësi e kishte ndërtuar vet, por përkundër raporteve të para, duket se arma nuk ishte krijuar përmes printerit tridimensional. Autoritetet thanë edhe se gjatë bastisjes së banesës së Yamagamit zbuluan disa armë të tjera të improvizuara, si dhe një sasi të eksplozivit, dhe se ende nuk dihet me qëllim ai kishte grumbulluar arme dhe mjete shpërthyese. Vrasja e Shinzo Abes, i cili u thoqi Japonin për 8 vjet, duke u bërë kështu kryeministri më i gjatë në historinë moderne të vendit, nxiti një valë të reagimeve ndërkombëtare. Ngushëllimet e tyre qeverisë dhe popullit japonez i shprehën shumica udhëheqësve ndërkombëtar, si dhe krerët e organizatave të ndryshme ndërqeveritare.